Flasim në vim për kujdesin ndaj dhëmbëve. Këtë bisedë do e zhvillojmë me magjistrën e shëndetësisë orale Besa Begu, e cila është në studion e MENGJESIT Kosovë. Besa, mirëseve. Faleminderit për ftesën. Besa, shëndeti oral është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës sonë. Si duhet të mbohet higjiena orale? Gjithsesi që shëndeti oral është një pjesë e rëndësishme dhe lidhet direkt me shëndetin e përgjithshëm të njerëzit. Këtu në Kosovë, fatkeqësisht, kemi një gjendje të rëndë të shëndetit oral, posaçërisht karjesit, ku prevalenca e karjesit dihet të jetë diku 95%, që është një shifër alarmante. Mirë po, kemi disa hapa pozitive, posaçërisht këtë vit, ku janë bërë disa aktivitete rreth promovimit të shëndetit oral, dhe kjo mendoj që është një hap pozitiv dhe po bëhet diçka në këtë fushë. Sa i përket praktikisht higjienës orale, janë masa shumë të thjeshta, do të thotë kryesisht pastrimi i dhëmbëve dy herë në ditë, mëngjes dhe në mbrëmje, dhe fije dentare, do të thotë ato janë të rëndësishme të përdoren s'paku një herë në ditë. Do të thotë pastrimi në mes të dhëmbëve apo po pastrimi në mes të dhëmbëve është i rëndësishëm të bëhet në mbrëmje. Pasi që plaki duhet të eliminohet, do të shtresa e pare bakterive cila formohet, atë e quajmë plak, dhe ajo është më rëndësi që të eliminohet pasi që saliva, do të thotë pshtyma është pasive gjatë mbrëmjes dhe është më rëndësi që dhëmbi të jetë optimal i pastër. Për këtë arsye është më rëndësi që përdoren fije dentare dhe kjo është një ndër preventivat më të rëndësishme të qoftë karjesit apo gingivitit, do të thotë inflamacionit të mishrave të dhëmbëve. Çfarë paste është e preferueshme që të përdoret? Realisht unë... Sepse është një gjë e thjeshtë, mirë po shumica dhe nuk e di. Po, kam shtojnë këpyqje shumica e pacientve. Me të drejtën unë nuk besoj edhe shumë të pasta, besoj më shumë në, do të thotë, pjesë mekanike, do të thotë, si pastruan dhëmbët, në brush besoj më shumë. Mirë po, pastat përmbajnë, do pëtonë, materje ndryshme të cila ndimojnë dashtë në procese, ose minimizimin e gurve, formimit gurve, por më rëndësi është të thotë brusha për mendimin tim. Dhe duhet ndoshta një teknikë pak sa ma e... Ma ndë kemi probleme tjera ku pacientat, do thotë, kanë mishin e reciduar, për shkak se kanë përdojnë brush më të fort, dhe kanë, do të thotë, rajën e zbuluar, dhe raja është zakonisht më e butë se smalti, dhe për këtë arsye duhet një past pak më e butë, jo të jetë abrasive, do të thotë, në formë gelit është past më e butë, për shembull. Pastat që janë më të bardha, do të thotë, më agresive, më abrasive, ato përdoren për pacientat cilët nuk kanë probleme mish, ose i kanë dhëmbët në regull, dhe dojnë pak më, do të thotë, të kanë një efekt zbardhus, në shtë, po. Besa, flasim pak edhe për shëndetin oral të fëmijët, sepse me siguri që aty niset gjithë shka për dhëmë të shëndetshëm. Kur duhet nis një fëmi që t'i pasroj dhëmë? Po, është pyetje shumë e vend. Pasrimi dhëmëve duhet të filluar që nga erupcioni dhëmëve të parë, të thotë. Dhe kjo duhet të bëhet me një brush të bebave, egzistojnë brushat vogla, dhe të futet pak një të më thoni bebës, qatë sasi e pastës të florizuar. Të thotë që nga domi e ruptuar që deli pari, atëherë duhet të fillohet të pastrohet. Shumica e dentistëve preferojnë që sa po fëmijës i del dhëmbi, të mështjelin një fash sterile të gishti dhe ta... Po, edhe ajo është metodë e mirë. Po, edhe ajo është metodë e mirë që ose nuk ekziston mundësia ose beba nuk lenë që të bëhet pastrimi me brush, edhe ajo është një metodë e mirë. Me një fash sterile të futet me një gisht dhe të pastrohet dhëmbi. A duhet çdo herë që të përdoret pastë fëmijët të fushnjët, apo ndoshta mund të kapërcehet edhe me brush me ujë ose çfarë? Mund të patjetër, mirë po preferohet. Sepse ndoshta nuk është edhe shumë janë ato të esenca e pastës është se dhëmbi duhet të shtohet florë. Dhe flori është i rëndësishëm për ta bërë dhëmbin sa më të fortë dhe rezistent ndaj karjesit. Për këtë arsye preferohet, ka dilema në vendin ndryshme, po në Suedi atje ku kam përfunduar studimet, do të të rekomandohet që nga fillimit të futet pasta e florizuar edhe të bebat. Do të meni sasi shumë të vogël.
Po. Besa flasim e tha që është një gjendje alarmante e shëndetit oral në Kosovë. Shumicën e rasteve, kujtoj më herën, kur unë kam qenë në shkolla, kemi pas vizita të dentistëve për t'i kontrolluar dhëmbët. Ndërsa tash, a do t'ishte e preferueshme kjo në mënyrë që të parandalohet kariesi, apo prishja dhëmbëve në një fazë shumë të hershme si që janë fëmijët e shkollave fillore? Po, gjithsesi dhe fatkesisht nuk ka më sistem të tillë. Ne për ditën e shëndetit oral, e cila ishte me 20 mars, patëm një takim me Komisionin për Shëndetësinë në Kuven. Aty diskutuam rreth problemet të shëndetit oral dhe antarët e komisionit u tmeruan nga gjendja alarmante që është dhe na premtuan që sa më shpejt të zhvillohet apo të përpilohet një strategji nacionale e shëndetit oral dhe unë po mendoj që është diçka që duhet sa më shpejt të ndërmirët, pasi që sikur se thash edhe më herët shëndeti oral ndikon direkt në shëndetin e përgjithshëm. Mandej edhe vinë këto vedisimi i popullatës në mënyrë, do thotë, projekteve të ndryshme, qoftë ato në shkolla, në qerë dhe e tjera. Ushqime që ne i zgjedhim për t'i ngrënë edhe mënyra se si konsumojmë ato me siguri që ndikon edhe ajo të prishja dhëmbëve edhe apo dëmtimi i tyre. Në çfarë duhet kemi kujdes, mesa ne, në mënyrë që t'i mbrojmë dhëmbët? Sheqeri. Sheqeri është tejti dëmshëm për dhëmbët. Mirë po, unë mundohem me jaspjegu pacientit në gjuhën e vetë, se qka është e dëmshëm dhe qka shkakton, do të thotë, kariesin. Frekvenca, do të thotë, e ushqimeve është shumë e rëndësishme. Sikur se unë jaspjegoj mënyrë, ndashta sikur fëmijëve, po sikur se ne që kemi nevojë të pushojmë, edhe dhëmbët ka nevojë të pushojnë. Do të thotë, procesi i vetë shërimit të gojës, zgatë për afërsisht 2 orë, kështu që është më rëndësi që të kemi një ushqim sa më të rregullt, në mënyrë që dhëmbët të kenë këtë procesin e vetë shërimit që zgjat përafërsisht 2 orë. Dhe në mes të shutjeve është më rëndësi të ndihmojmë këtë proces me për shembull një qamçakëz i cili nuk përmban sheqer, në mënyrë që të ngritet pH-ja në gojë dhe të bëhet ky vetë shërimi, do thotë remineralizimi që ne e quajmë. Kështu që ushqimet e shëndosha është kryesisht perimet, sendet që nuk përmbajnë sheqer. Dhe unë kam pacienta për çdo ditë që më thonë, unë ha shëndetshëm, po prap i kam dhëmbët dhe shpesh i pyes se çka punojnë. Më të rrezikuar janë ata për shembull që punojnë në zyre dhe rrinë me një kafe e cila përmban shumë sheqer dhe e pinë gjatë, të thotë, një orë, dy. Dhe kjo është tejet e dëmshme për dhëmbët, natyrisht. Kështu që nuk është vetëm ushqimi edhe pijet në mes të shutjeve që ne nuk i konsiderojmë si të rrezikshme, edhe ato janë tjetër rrezikshme dhe natyrisht nëse kjo shprehje e keqe vazhdon çdo ditë, sigurisht që do të vijë deri te kariesi. Ne jemi duke parë disa pamje të cilat po transmetohen vazhdimisht me dentistët që kujdesen për dhëmbët e pacientëve. Mirë shumë. Çfarë teknika po përdoren besat e ne? Janë të avancuara, janë sikur se përdoren në gjithë botën? Po mendon teknika... Teknika për pastrimin e dhëmbëve, gurzëve dhe gjërave të tjera? Po, ne përdorim, do të thotë, besoj që shumica e doktorëve në Kosovë përdorin, do më thonë, ultrazërin për eliminimin e gurve, pas taj bëjmë edhe polirimin mas pastrimit të vrasht, do të thotë, të thellë. Dhe unë punoj pak më ndryshe, do të thotë, unë mundohem që ta edukoj pacientin dhe në pjesën e fundit gjithmonë flas me pacientin, mundohem që t'i nxjerr shprehit e këqija dhe t'i shëndroj ato në të mira dhe ja shpjegoj pacientit se ku qëndron problemi. Dhe mundohem sa më shumë të demonstroj. Shpeshherë edhe e shtij pacientin që të ma demonstroj se si i pastron dhe në atë mënyrë edhe e korrigjoj. Edhe mundohem që ta transmetoj sa ma thjesht, do thotë, që ai ta kupton, sa është në rëndësi metoda e duhur, po. Ndërsa pastrimi i thellë, i cili bëhet nga ana juaj ose nga ana e dentistëve, na trego sa shpesh duhet bëhet? Është e preferueshme një herë në 6 muaj apo jo? Po, patjetër. Besoj që për një mas të gjerë si në Kosovë, cilat shumica ndoshta më stan mos generalizoj, po kemi probleme të tilla. Të triturit ka probleme me mishrat dhëve, dhe besoj që kishte veqen mirë çdo 6 muaj. Në ndërkohë duhet kujdesemi
sigurisht vetë për të punë. Po, unë kam një, një dilemë dyqysh e shofë që qëndron dalimi ku jam rritë në Suedi, dhe këtu është se dyqysh punën një alojnë profesionistave këtu. Do të këtë kujdesin shtëpijak që unë e quaj, gati se nuk e vlerësojnë apo nuk e respektojnë. Dhe kjo dalon prej suedezit ku faktikisht I kushtot shumë rëndësi të thotë këshillave dhe mirëmbajtjes në shtëpi. Dhe për derisa nuk kemi nivel të kësaj, do thotë që pacientit jetë I vedishëm që ka përgjësin e vetë për mirëmbajtjen e higjienës orale, atëherë do të kemi probleme. Sepse nuk është përgjësi e mjekut që një herë në vit ose dy herë në vit ta bëj pastrimin. Është tetë e mirë për shëndetin oral, mirë po Në vazhdimësi duhet pacienti vetë kujdeset në shtëpi për shëndetin oral. Cilat janë këshillat për një shëndet oral më të mirë besa për fund nga treka? Ti I kem sheqerit? I kem sheqerit pa tjetër, po. Pastrimi do të thotë I dhëmbve, s'paku 2 minuta. 2 minuta zbesoj, do të thotë 4 minuta në ditë që është diçka shumë e madhe të kushtohet, do të thotë një çështje që është rëndësishme. 2 minuta do të mund t'i ndajmë në kvadrante, 30 sekunda me një anë, 30 sekunda me një anë. 2 minuta janë të jetë rëndësishme dhe natyrisht pastrimi në mes të dhëmbëve. Qoftë me fije apo janë disa brusha specialit, cilat I quajnë baby brush ose brusha interdentale, cilat përdoren tek pacientët që kanë implante apo hapësira pak më gjëra në përmes të dhëmbëve. Besa, faleminderit shumë që ishi sot prezant në studion tonë për na dhënë këto shpjegime. Ju urojmë sukses në punën që bëni. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, ne në vijim shohim bashkë informacionet për sportin. Bayern e bëhet përsëri kampion I Gjermanisë, derisa Eindhoveni kërkon rekord në ligën e Holandës. Hazard shpallet lojtari I vitit në Angli. E shohim bashkë raportin e Visarit.